Vendimi i gjykatës kushtetuese rrezoi kërkesat e shoqatave të biznesit dhe la në fuqi taksat vendore të Bashkisë së Tiranës për ndarjen e taksës hapësirës publike sipas zonave, duke variuar nga 400 lekë për metër katror deri në 1500 lekë për metër katror dhe taksën e infrastrukturës me 8% për llogaritur si përqindje vlerës së investimit dhe hapësirave që zë aktiviteti. Këto taksa janë vendosur në dhjetor të vitit 2015 me vendim të Këshillit Bashkiak dhe janë kundërshtuar fuqimisht edhe përmes protestave nga shoqatat e biznesit. Për bashkin, taksa infrastrukturës ka për qëllim uljen e ritmit të ndërtimeve në Tiranë dhe rritjen e përgjegjësisë për firmat ndërtuese, të cilat pasi siguronin lejen e bashkisë dhe zhvillonin aktivitetin e tyre duke lidhur kontrata me blerësit, shpallnin falimentimin duke dëmtuar qytetarët. Gjithashtu, kjo taksë sipas bashkisë është një mundësi për të mbledhur të ardhurat dhe zbardhja e vendimit bën që ato subjekte që ishin ende në pritje se sa duhet paguanin, të nisin shlyerjet e detyrimeve. Biznesi e konsideroi këtë taksë të papërballueshme ndaj dhe ankimoi ligjin për sistemin e taksave vendore në gjykatën kushtetuese. Por vendimi i gjykatës një ditë më parë i dha fund të betejës verbale dhe ligjore mes biznesit dhe Bashkisë së Tiranës.